Ditën e sotme në gjykatën kushtetuese u zhvillua seanca për ligjin për zonat e mbrojtura, i cili sipas opozitës është një ligj antikushtetues. Teksa lajmëroi pjesëmarrjen e saj në këtë seancë, deputetja e Partisë Demokratike, Ina Zhupa, thotë se kjo është një betejë për mbrojtjen e pasurisë kombëtare me qëllim mbrojtjen dhe ruajtjen si trashëgimi të fëmijëve tanë dhe brezave të ardhshëm. Atje ku është një lagun, një liçen për gjithë qytetarët, me vlera unike për shëndetin dhe natyrën, nuk mund të kthehet në oborrin privat të vilave të oligarkëve që betonizojnë dhe shkatrojnë çdo trashëgimi natyrore kombëtare, shprehet Zhupa. Në fakt, ligji i zonave të mbrojtura me këto ndryshime që kanë bërë majoranca në mënyrë të njëanshme dhe të pakonsultuar, është tashmë ligji i zonave të pambrojtura, zonave normale për të ndërtuar, zonave normale për të pasur investime strategjike në funksion të klientëve dhe të oligarkëve të pushtetit. Tashmë Edi Rama e ka shpallur, është një luftë e hapur ndaj çdo pasurie kombëtare dhe pasurie publike për ta kthyer atë në pasuri private të një grupi klientësh dhe oligarkësh që i shërbejnë atij për të pasuruar vetë, por edhe për funksione të tjera siç është blerja e zgjedhjeve. Prova gjenerale me zonat e mbrojtura u bë me parkun e Butrintit, filloi atje kafshimi i parë dhe ideja për të ndërtuar në një zonë të mbrojtur.